2 miliard ka bërë rruga Durrës-Kukës. Po ka një 6 ura në disnivellet ndryshme, ma e maleve. Ka 2 tunele nga 6 kilometra. E kupton se çfarë bën këta? 21 kilometra në fush kanë kushtuar 480 milion euro. Ky është shembull i rilindjes. Këta në qeveri private bëjnë tunele aty ku i kanë hotelet, ku i kanë resortet, ku i kanë vilat, bëjnë investime aty ku këta mendojnë se do përfitojnë ndonjë para. Pra, buxhetin e shtetit, parat që janë në xhepat e shqiptarëve, i marrin për veten e vet si investime personale. Parat që Europa dërgon për fermerët, që mos ta derdhin qumshtin në rrugëve e perimet rrugëve, i marrin i bëjnë vila, i bëjnë resorte. Pa do durojë shqiptarët të situatë? A mendoni që ka ardhur momenti të reagojmë? Ora, Shqipëria është vendi, nuk është vendi këtyre maskareve. Këta kanë vendin në burg. Këta e kanë vendin në burg dhe duhet të fillojmë të reagojmë sot se nesër do jetë vonë. Ne jemi shumicë në këtë vend. Ne shqiptarët e zakonshëm që nuk i durojmë më këta të korruptuarit, jemi shumicë në këtë vend. Dhe duhet të fillojmë vendosin ca standarde, duke i rrëzuar edhe Ramën dhe pastaj hajde zgjedhim partinë politike që pëlqejmë shumë. Okej. Flasim pak për një tjetër çështje që tërheqi vëmendjen tonë më së shumti, po besoj edhe ju si Parti Demokratike, bëhet fjalë për ide, besoj keni dëgjuar këtë emrin e lëvizjes së re, e cila duket se iniciatori të gjithës është zoti Kadielli, që ka qenë ditën e sotme në një intervistë me kolegen time Ola Bruko, po ashtu emrat të tjerë, zoti Ali Beaj, më lejoni zoti Kthupi, Edvin Kulluri, zoti Bejko, Roland Bejko, do t'i bashkohen kësaj lëvizje, po sigurisht që zoti Fatbar Kadielli ka thënë se ne jemi në diskutim me sipër edhe me përfaqësues dhe deputet edhe nga Partia Demokratike e zotit Berisha, po edhe nga grupimi i zotit Basha, në mënyrë që kjo lëvizje të marri më shumë jetë. Pyetja ime e parë është, si ju duket kjo lëvizje e re, ju shqetëson disi, si forcë politike, si Parti Demokratike? Nuk kam ndonjë shqetësim, juroj shumë suksese të gjitha lëvizjeve politike, jemi vend plural, se cili ka drejt manifestoj ide të veta, bindjet e veta, në një parti politike, fundja një nga arsyet kryesore që demokratët e viteve 90 që rrëzuan komunizmin, ideja e Zemajdarit e miqve të tij, ishte që të kishte pluralizëm politik në Shqipëri. Të shqyqyr që kemi arritur këtë ditë ku secili manifeston idetë e veta politike ashtu siç don. Ju ndikon në rezultat edhe në procesin zgjedhor? Duhet parë, nëse ata do jenë më interesant se ne. Se janë deputet që kanë një lloj peshe dhe kanë patur një lloj peshe dhe kanë një mbështetje elektorale. Kanë edhe mbështetjen e tyre në elektorat. Nuk jam mohoj askujt, mund t'ja ujen në karrierën e vet. Unë them këtë gjë. Në qofë se ata do jenë më interesant se ne, do fitojnë ata. Nëse do jemi ne më interesant për publikun, me ofertën politike, me programin, me mënyrën si do bëjmë fushat, do jemi ne. Mund të jemi në koalicion nesër, mund të jemi për ballu, nuk di më shumë. Kam dëgjuar që do krijoj një formacion politik, shumë suksese. Ju thoni do të jemi në koalicion nesër, po nga ana tjetër duket se mund, po ka diskutime dhe kjo nuk është se po lejohet. Kjo ju ndan ju nga majoranca sepse opozita kërkon krijimin e një koalicioni për të hyrë në zgjedhje, majoranca nuk e lejon një gjë të tillë. Si e shihni këtë debat politik me ashtu siç e shikon Osbej Odiri, që i tha sot hapur qeverisë, mundsoni votën e diasporës. Ndal veprimet e njanshme politike, se nuk mund të ketë reformë zgjedhore të propozuar në mënyrë të njanshme nga një parti. Pra duhet kjo konsensus politik, dhe së dyti i tha që mundësoni votën e diasporës. Nuk jam banë e diramës, t'i shkas kësaj. Pavarësisht se e di shumë një e ka bërë, e di shumë një e ka bërë, që t'i registroj me konsulatat e veta patronazhistët, edhe të thot fituam. Ky është një proces i cili ndodhe edhe në vëndet të ndryshme të Europës, ka thënë zonja Spiropali e ditë në sotme, të gjithë qytetarët e diasporës kanë të drejtë. Dekord, unë do të citoj qëfar zonja Spiropali ka thënë, të gjithë qytetarët e cilët do të regjistrojnë në listat për të votuar, do të regjistrojnë 100 ditë për para. Tani, debatet e diskutimi ka qënë goxha i gjatë me spalve, me sjush edhe majorancës. Në atë kohë, ju keni akuzuar zotin Ali Beaj se nuk arriti të gjente gjuën e përbashkët dhe konsensën, kur them ju si opozitë, jo ju si zoti Hoxha, sot, zoti Bilyk Bashi, po ashtu nuk e arriti të gjej gjuhën e përbashkët me majorancën për mundësimin ose gjetjen e një rruge ose një alternative të mesme për mundësimin e votës diasporës. Si e shikoni këtë situatë? Është shqetësim i madh, duhet gjetur gjuha, emigrantët shqiptarë meritojnë të votojnë dhe duhet ta kenë këtë drejt absolutisht të gjithë. Pse nuk po gjendet përpos akuzave që bënë dhe majorancës? Ju them unë, nuk është çështje akuzash. Shikoni raportet se çfarë bën këta me votën. Shikoni që thoshte gazeta Bild me përgjime qenzori, për ndibër, tërmet, ju kujtohet, apo jo? Ato dosje që nuk hetohen kur.
Shikoni që ndodhi në 2021-shin, kur kodi zgjedhor cilësoi kinezëri nga kryeministri. Pa mund të themi ne kinezëri kodit zgjedhor dhe të harxhosh para nga buxheti i shtetit, kur e ke shkruar të zez mbi të bardhë që 3 muaj para zgjedhjeve nuk rrit dot rroga dhe pensione, dhe ky e bëri. Në këtë kontekst, po kërkohet një mekanizëm i sigurt, i cili të mbrojë të gjitha palët nga manipulimi i qeverisë. Prandaj duhet kod zgjedhor serioz që i garanton votën e migrantëve. Kur thoni kod zgjedhor serioz, ku ti referohoni dhe në çfarë mënyrë mund të bëhet? Keni ju si opozitë një alternativë tjetër? Ka disa propozime, të cilat zoti Bylyk Bashi bashkë me ekipin ja ka drejtuar palës tjetër. Deri në këtë moment nuk ka patur tym të bardh. Negociatat duhet vazhdojnë sepse kjo është një çështje me interes kombëtar që i tekalon interesin elektoral të 2025-s. Unë mendoj që ngërçi është tek Partia Socialiste, e cila kërkon një model që është absolutisht i papranueshëm për çdo parti politike. Ata që kanë deklaruar... Ju nuk i besoni këtë projekt ligj të dorëzuar. Nuk do të funksionojë në pikën tuaj. Lë e para nuk mund votohet, se janë votat, nuk mund ta votoj PS-ja vetme, pra është për t'u tallur. Fakti që e çon parlament pa konsensus. Jo, nëse do të arrinte një konsensus, nuk do funksiononte. Ka shkuar në parlament, po nuk mund shkojë një reform parlament pa patur konsensus. Këtu që këtu tregohet që është mungesë serioziteti. Është një shashk, është një rufen që jell pastër për t'i thënë shqiptarëve që ne dëshëm po shikoj çdo opozita. Po ti reform është me të dy palët, bien dakord për modalitetet, se kush do jetë, a kemi thënë me post, po kush post do ta bëj? Këta që vjedhin pakot, a duhet seriozitet në këtë pikë? Si duhet regjistrohen këta njerëzit? Pastaj thotë që shpenzimet janë votuesit, pra do votojnë me para qytetarë shqiptar që jetojnë në Europë. Ka disa problematika të cilat nuk janë marrë parasysh, është një vendim politik i Partisë Socialiste gjoja për të nxjerrë keq Partinë Demokratike, por nuk do ja dalin. Unë mendoj që këto palë zgjedhje do duhet votojnë dhe emigrantët në mënyrë të lirë, të gjendet formula ndoshta të numrohen atje, se ka shumë vende demokratike që aplikojnë votën e emigrantëve, mund të marrim shembull njërin prej tyre, të fusin ca element sigurie më shumë dhe të garantohet një herë mirë kjo votë. PD-ja e ka jetike votën e emigrantëve, se pjesa më e madhe e të larguarve janë demokratë në fund ditës. Pra ne jemi pala më interesuar se sa socialistët që të votojnë emigrantët. Por në këtë fazë ka një rëshqitje të Partisë Socialiste me këto veprime që çon parlament pa konsensus, gjëja për të nxjerrë keq palën tjetër, një dokument i cili është i panegocuar, i padiskutuar. Kam një pyetje tjetër se më doli nga mendja në fakt, si do të shkoni në zgjedhje në 2025-ën me një kryetar në rreth shtëpie? Ah, shumë e bukur pyetja. Spari uroj që gjykata të kthehet normalitet. Nuk mundet një njerëz sipas legjislacionit shqiptar, sipas konventës së Gjenevës, të shkelen të gjithë të drejtat dhe procedurat dhe të mbahet nën arrest pa patur as akuzë, as pa qenë dënuar. Okay. Kjo është diçka anormale. Po, këtë e kemi dëgjuar. Dhe kërkoj në mënyrë publike gjykatave të reflektojnë dhe të zbatojnë drejtat e njeriut më njëherë. Shtetasit Sali Berisha u janë mohuar të drejtat e njeriut. Meqenëse fjala është shtyrë edhe gjyqi për një datë tjetër. Ky është lajmi i ri, ky gjyqi që ishte sot, është tyr. Uroj që të japin lirinë më njëherë kryetarit të Partisë Demokratike, liderit opozitës. Nëse nuk lirohet, si do të shkonin në zgjedhje, zoti Honda? Sepse është i pa akuzuar, është thjesht në hetim, ai let hetohet jo për një çështje, për 100 çështje, por zbatohet ligji, kodi penal ashtu siç është për gjithë qytetarët e Republikës Shqipërisë. Nëse nuk ndodh, marrim të keqen, bëj një analizë. Nëse nuk ndodh, është menduar një alternativë B se si do të shkohet? Do të shkohet me një kryetar në arrest shtëpie, po me një emër tjetër për kryeministër? Nëse do të fitohen këto zgjedhje, si e keni menduar? Mediat i kanë shumë qef nëse. Po, ne për këtë punë jemi këtu, kështu që... E para unë uroj që të dalë, dhe besoj që do të dalë nga gjendja e arrestit, sepse nuk është e ligjshme ta mbajnë. Së dyti, nëse nuk ndodh, betej dhe vetëm betej, nuk ka zgjidhje tjetër. Betej në çfarë? Betej politike me atë që ka urdhëruar drejtësinë të shkel ligjin dhe ta mbajë të arrestuar. Nuk e mban drejtësia, nuk e mban ligji, po e mban narkokracia. Është i vetmi njeri të cilit ta i trëmbën seriozisht dhe u duhet mbajtur nën arrest që ta mbajnë opozitën të shtypur, të impresionuar e tjerë. Ju thoni betejë politike, po ne kemi parë betejat politike të opozitës shqipërisë, vërtetës nuk është se kanë prodhuar diçka në fund të saj. Nuk ka asnjë forcë politike që do rezistonte. Okej, kanë qenë në qendër të vëmendjes, ju si opozitë keni qenë në qendër të vëmendjes, por nuk është prodhuar diçka në raport me qeverinë. Nuk ka një forcë politike të cilës të jenë mohuar simbolet. Emri i kryetarit të koalicionit në fletën e votimit, të jenë mohuar fondet,
Ti të bërë hile aptazi dhe të marri 500.000 vota. Kemi të drejt në gjitha këto, po si do ja dini? Asht një forcë tjetër politike në Shqipëri nuk do mbjetën të. Tani, dalim të kjo tjetra. Ne jemi gati të përballemi me çdo lloj mjeti dhe mënyre, qoftë edhe në këto kushte. Unë urej që mos jemi në këto kushte, se është pabarazi e madhe, që Rama i cili është një mega hajdut, që ka firmosur fap, si që thot vetë, ato tenderat sekrete, jo sekret, që i keni bërë ju publike këtu, është i lirë, dhe lideri opozitës, i cili është nën hetim, dhe jo i akuzuar konkretisht për diçka, se s'ka akuzë publike, trinë arrest shtëpie, dhe ti pamundsojët opozitës jeta normale, partijake, politike, fushata, etj. Nuk na pengon. Sinqerisht, edhe nëse e mbajnë arrest shtëpie, që nuk do të ndodhë, se do mbaroj hetimi një ditë, edhe ata s'kan prova, nuk kanë çarçojnë gjykatë, se janë falsifikator. Nuk kanë asnjë provë. Ju siguroj që jemi gati të fitojmë, edhe sikur të na detyrojnë të bëjmë fushat nga majat e maleve, do fitojmë edhe atje. E dini pse? Se vullneti qytetarëve për ndryshim është jashtëzakonshëm. Dhe ne të gjithë energjitë tona i besojmë tek vullneti shqiptarëve, të cilët prisnin 2021-shin ndryshimin, por në 2021-shin u arrëmbeu fitoren koalicioni PSPD, që ishte i turpshëm për kohë, dhe i humbëm edhe 4 vite tjera rrugëtim drejt Europës. Do të jetë një protestë paqësore apo do të ketë ngjarje të ndryshme brenda saj? Na thoni diçka se çfarë mund të ndodhë brenda protestës? Shpresoj shumë që dhuna e qeverisë ndaj qytetarëve shqiptar të ndaloj një orë më përpara. Mjaft i ka dhunuar për 12 vite Edi Rama pensionistët, studentët. Shpresoni, po nuk është se dini që do të jetë një protestë paqësore ose jo, do ndodhë diçka? Shpresoj që dhuna e Edi Ramës të marrë fund me 11 korrik. Kjo është shpresa ime e vetme. Dhe nëse nuk merr fund dhuna, qytetarët kanë për detyrë të mësojnë qeverisë se ku e ka vendin. Okej, do të nisni nga kryeministria, fjalimi do të ketë një podium atje, si do të vijojë më tej protesta, na thuaj diçka tjetër. Unë do të doja shumë që protestën partia t'ia lënë të nduar qytetarëve. Okej. Okay. Do ishte më mirë akoma. Kjo është dëshira absolutisht, dëshira ime do ishte jo, që si e keni ju itinerarin dhe agjendën asaj dite të protestës që nis në orën 20? Nuk janë bërë akoma publike, janë duke u diskutuar, mendoj nesër do jetë gati e gjithë agjenda e protestës. Sot po ju them me bindje. Shpresoj që qeveria të reflektoj, ta kuptoj se sa keq i ka punën në raport me shqiptarët dhe të jap konsensus për kthimin normalitet dhe në kushtet tutshmëri Shqipërisë. Na duhet një qeveri teknike që të garantoj palët për një proces normal zgjedhor. Zoti Hoxha, kënaqësi që biseduam bashkë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj bisede, shkëputemi bashkë, shihemi pas pak.